Hapa dëshmi që vinë tregojnë historianët dhe rrëfejnë në kohë reale sot në këtë dokumentar, ndërko, tani do të kemi vëmëndjen me njëherë në Konispol. Me ndimën e regjisë, si kurse njoftova edhe më parë, do doja të kisha tani një komunikim, sepse këtu transmitohet në Report TV ekskluzivisht ky dokumentar, por edhe në një ledhuall shumë të madh në qendër të Konispolit është i njëjti dokumentar i cili po ndiqet përmes Report TV dhe do të shohim se cilat janë në fakt përjetimet, sepse po atje në atë shesh po e ndjekin edhe personazhet që kanë qenë pjesë dëshmi të gjalla të këtij dokumentare. Nëse regjia do ta ketë gati, do doja të kisha komunikimin via Skype apo komunikimin me videokamerë. Të lutem më njoftoni. Admirina, ndërkohë në pjesën e dytë duket sikur vim pikërisht tek data e 27 qershorit. 80 vite. Na shpjego pak edhe për ata qytetarë të cilët mbase nuk janë shumë të lidhur me historinë apo për qytetarët, për ata të cilët janë të rinj sot. Çfarë duhet të kuptojmë dhe çfarë duhet të kujtojmë ne? Çfarë ka ndodhur më 27 qershor të 44-s? Mëngjesi 27 qershorit të 44-s shënon edhe nisjen e masakrave në Çarmëri, në Paramithi kanë qenë të parat dhe pastaj kanë vijuar përgjatë gjithë verës deri në shtator. Në shtator janë përqendruar në zonën e Filatit, pjesa më e madhe e masakrave dhe derisa kanë ardhur, pra është një val që nis vjen drejt kufirit shqiptar. Dhe mbasi kryen edhe masakrat e shtatorit, tetorit, pra deri në fund të vitit 1944, ka një pauzë, ata kanë ardhur të gjithë në Shqipëri, është fundi i luftës së dytë botërore, dhe me idenë që çdo gjë po merr fund, ata donin të ktheheshin në shtëpitë e tyre, dhe një pjesë e madhe e familjeve u kthyen në Çamëri, dhe pas pak kohësh ndodhen masakrat.